Shikues të ABC News, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në edicionin e mesditës. Unë jam Kassandra Pali, do të shohim së bashku të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Gjyqtarët të zgjedhin sot tre anëtar të rinj të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Ata do të zëvendësojnë tre anëtar që ju mbaron mandati. Në garë për zëvendësimin e tyre janë 5 gjyqtarë. Do të lidhemi tani me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes, cilët janë antarët e KLG-s që ju mbaron mandati? Në mbledhjen e përgjithshme të gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë, e cila ka nisur prej orës 10 këtu në ambientet e polit të drejtësisë, 228 gjyqtarët do të zgjedhin tre anëtarë të rinj të Këshillit të Lartë Gjyqësor, duke zëvendësuar kështu tre të tjerë të cilët tashmë ju ka përfunduar mandati. Bëhet fjalë për gjyqtaren Marcela Sheu, Brikena Ukperaj dhe Dritan Hallunaj. Të këtyre të treve në fakt ju përfundon mandati dhe do të zgjidhen apo do të zëvendësohen me tre anëtarë të rinj, ku garojnë 5 prej tyre në fakt ditën e sotme, që do të jenë 228 gjyqtarë që do të votojnë vetëm për 3. Bëhet fjalë në fakt për 2 gjyqtarët e gjykatës së apelit, Emona Muçin dhe Irida Kaceren, si dhe për gjyqtarët e gjykatave të shkallës së parë, që vijnë nga gjykata e Tiranës, Alma Kodraliu, dhe nga gjykatat administrative të shkallës së parë, siç janë Gentiana Muçaj dhe Markelian Koça, që vijnë nga gjykata administrative Durrësit. Prej të pak prej më shumë se 1 orë 30 minutash është duke u votuar në ambientet e polit drejtësisë dhe në fund të procesit të votimit do të jetë një komision që do të vendos apo që do të numëroj vota dhe në pas do të ketë, po themi, edhe fituese. Ndërsa më herët kam bajtur fjalën përballë gjyqtarëve, kreu i gjykatës së lartë, apo zëvendës kryetari i gjykatës së lartë, Sokol Sadushi, ku ai në fund e vuri theksin në fakt sa i takon Këshillit të Lartë Gjyqësor, që ky i fundit duhet të përshpejtojë dhe të futë në sistem të paktën 40 magistratë të cilët kanë përfunduar, po themi, shkollën e magistraturës dhe janë të gatshëm për t'u bashkuar sistemi të drejtësisë, por vonesat e Këshillit të Lartë Gjyqësor ende nuk kanë bërë emërimin e tyre. Gjithashtu, Sadushi e vuri fjalën e vet edhe sa i takon, po themi, kërcënimit të gjyqtarëve apo edhe magistratëve, ku kërkoj më shumë vëmendje ndaj tyre, gjithashtu sa i takon edhe përmirësimit të infrastrukturës gjyqësore, ishte një nga kërkesat apo një nga kërkesat e nënvizuara nga zoti Sadushi, gjithashtu edhe plotësimin me staf të nevojshëm administrativ mbështetës, kjo sa i takon gjykatave në vend, ku zoti Sadushi e vuri fjalën e vet edhe tek funksionimi elektronik apo dhe menaxhimi i çështjeve gjyqësore, një përmirësim ka kërkuar Sadushi. Kjo ka qenë në fakt edhe fjala e mbajtur e tij përballë 228 gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë që do të votojnë për 3 përfaqësuesit e tyre në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Ermal, në garë janë 5 emra, sikundër e the dhe ti. Çfarë kanë sjell ato konkretisht në platformat e tyre? Platformat e tyre në fakt i kanë vënë theksin sa i takon mirë funksionimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor, një përmirësim të këtij sistemi. Gjithashtu kanë kërkuar, po themi, paga më të mira një prej antarëve e cila synon që të bëhet pjesë e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Kanë qenë në uniston në fakt 5 kandidatët të cilët kanë kërkuar, po themi, që të bëhen pjesë e Këshillit të Lartë Gjyqësor, kanë kërkuar votën e kolegëve të tyre që tashmë janë duke votuar dhe për pak minuta pritet të përfundojë procesi votimi dhe pasti edhe procesi i numërimit, ku do të shpallen edhe fituesit. Kur pritet që dalë rezultati përfundimtar i votimit? Nuk ka një orar, duhet thënë Kassandra, në përfundim të votimit të gjithë gjyqtarëve që tashmë marrin pjesë, janë 228 gjyqtarë, nga momentin në moment në fakt pritet të përfundojë procesi i votimit dhe pas do të jetë një komision prej të paktën tre anëtarësh do të bëjnë numërimin e votave dhe pas shpalljen e fituesve. Mirë, Ermal, falenderoj shumë për gjithë raportimin tënd. Ecim me teme të tjera informacione nga vendi. 14 vjeçari që u godit të mbrëm në kort që me sendet forta nga bashkëmoshatar të tij po lufton për jetën në spitalin e traumës në Tiranë. Policia ndërkohë ka shoqëruar dhe ka marrë në pyetje 15 persona, ndërsa dyshohet se sherrri mes adoleshentëve ka nisur rreth një javë më parë në rrjetet sociale. Adoleshenti që mbeti plagosur mbrëmjen e të dielës në Korç pas sherrit me disa bashkëmoshatar të tij, vijon të jetë në gjendje të rëndë shëndetësore. 14 vjeçari u transportua në orët e para të mëngjesit të SH-s në spitalin e traumës në Tiranë, ku është duke luftuar për jetën. Për ngjarjen, policia ka shoqëruar në komisariat dhe ka marrë në pyetje 15 të mitur të moshës 13 deri në 15 vjeç, të cilët u përfshin në konflikt.
Ata kanë dhënë dëshminë e tyre në pranit të psikologëve dhe prindërve, ndërsa do të jetë prokuroria që pas hetimeve do të caktoj përgjegjësinë penale për secilin prej tyre. Sheri mes adoleshentëve ndodhi mbrëmjen e të dielës rreth orës 21 në lagjen numër 12 të qytetit. Mësohet se të rinjtë të nisën të konfliktoheshin verbalisht, menjëherë sa po dolën nga kinemaja verore. Më pas u përplasën fizikisht duke përdorur mjete rrethanore, por edhe sende të tjera që i kishin me vete si doreza e shufra hekuri. Në sherr u përfshin të paktën 30 adoleshentë. Nga goditjet, njëri prej tyre, një djal i moshës 14 vjeçare, pësoi fraktura të rënda në kokë e pjesë të tjera të trupit. Burim e thanë se konflikti mes adoleshentëve, të cilët jetojnë në lagje të ndryshme të qytetit juglindor, ka nisur në rrjetet sociale të paktën një javë më parë. Në zonën ku ndodhi ngjarja nuk ka kamera, andaj edhe zbulimi rrethanave dhe autorëve që plagosën në rënd bashkëmoshatarin e tyre pritet të jetë jo i lehtë. Një 70 vjeçar humbi jetën mëngjesin e së hënës pasi u përplas nga një makinë që drejtohej nga një shofer e re në moshë, moshuar i identifikuar si Veri Deliu, ishte duke udhëtuar me biçikletë në aksin Lushnjë-Rogozhin. Dyshohet se 70 vjeçari ishte duke ecur në kahun e kundër të aksit nacional, kur është përplasur nga 26 vjeçari Anisa Xhepexhiu. Si pasojë plagëve të rënda, i moshuari ka humbur jetën në vend ngjarje, ndërsa e reja u largua nga vendi i aksidentit, por pak minuta më vonë u dorëzua policisë. Paraprakisht shkak për ngjarjen dyshohet shpejtësia e drejtuesës së mjetit dhe pakujdesia e të moshuarit. Në vend ngjarje grupi hetimor mbledhi provat për zbardhjen e plot të rrethanave të aksidentit. 40 shqiptarë janë kthyer mbrëmjen e djeshme nga Tel Aviv, ato kërkuan që të largohen nga Izraeli pasi ky vend shpalli gjendjen e luftës. Ky është avioni i parë me qytetarë shqiptarë të cilët kanë kërkuar të largohen nga Izraeli pasi ky shtet ka shpallur gjendjen e luftës. 40 pasagjerë shqiptarë, mes të cilëve edhe nga vendet e rajonit, nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, mbërritën në Tiranë mbrëmjen e së dielës. Të ndihmuar nga autoritetet shqiptare, sapo mbërritën në vendin ton, ato u pritën dhe u përshëndetën nga ministri i punëve të jashtme Igli Hasani. Ky avion që ria dësoi 40 shqiptarët e parë nuk do të jetë i fundit, pasi Ministria e Punëve të Jashtme njoftoi se do të ketë të tjera fluturime të posaçme drejt Tel Aviv. Në një njoftim zyrtar, Ministria thotë se është në koordinim dhe me Ministritë si motra të vendeve të rajonit për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve që kërkojnë të kthehen në vendet e tyre. Ky evakuim i shtetasve shqiptar ndodh në një kohë kur shumë kompani fluturimi kanë nisur anulimet e fluturimeve drejt Izraelit apo nga aeroportet e këtij vendi. Lulzim Basha që kontrollon vetëm 10 vota në kuvend pas grupit kuvendor ka vetë shpallur pa pyetur askënd bashkëkryetarin e Komisionit Reformës Zgjedhore. Basha në fantazinë e tij politike ka shkuar edhe më larg duke kërkuar ndryshime kushtetuese, por 11 mandatet e grupit të tij të vogël mjaftojnë nëse merr mbështetje nga majoranca vetëm për të ndryshuar ligjin elektoral. Konflikti në parlament me Gazmend Bardhi nuk është zgjidhur, por Lulzim Basha nuk pret që kuvendi të konfirmojnë Keleida Libeajin për ta bërë reformën zgjedhore të cilin e propozoi si bashkëkryetari i komisionit. Propozimi më fort i theksuar nga Basha është ai listave pas një kufizim. Listat hapura, pa kufizime, pa artifica, pa herës, kush merr më shumë vota, futet në parlament. Demokratëve në Fier u tha se vota e tyre duhet të vlejë njësoj si me qytetet e tjera dhe propozoi një zonë të vetme zgjedhore, por la derën hapur për diskutime në këtë pikë. Votën e kanë barabartë, por përfaqësimin jo. Shqipëria një zonë elektorale dhe të hapur për një diskutim edhe për 2, 3 apo 4 zona, por me një kusht, në fund të një procesi të tillë, mos të ketë salamandra elektorale të dukshme apo të padukshme. Vota e shqiptarit të peshoj kudo. Së bashku me këto propozime, Basha thelloi det e tij edhe për te ligjet elektoral. Imuniteti para ndjekjeve penale nga SPAKU duhet të zerrohet dhe brenda këtij muaji ky amendament do të paraqitet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike po kështu në kuvend. Jo mbrojtje edhe për ato që thuhen në foltoren e parlamentit e që shpesh i merr era pas një pasojë. Kohë që sistemi politik ka evoluar
na kanë mbetur ca mbeturina. Mbeturina parë është përcaktimi që deputeti nuk mban përgjegjësi për atë që thotë. Kjo klauzol duhet të shfuqizohet. Dhe kontrolli i pasurisë së politikanëve është nisma tjetër që pavarësisht se është rrëzuar, Basha nuk heq dorë. Brenda këtij muaji ne do të dorëzojmë një rishikim të ligjit për vettingun politik. Lulzim Basha ka vetëm 11 deputet në parlament, por kjo nuk është një arsye për të që të mendohet dy herë kur kërkon që të imponohet majorancës për të ndryshuar edhe kushtetutën, duke kërkuar president nga populli. Në 7 rajone të Greqisë, dje janë zgjedhur bashkiakët e rinj në zgjedhjet lokale që u mbajtën në këtë vend, ndërsa 6 rajone të reja do të shkojnë në balotazh në 15 tetor. 6 nga 7 kandidatët fitues në këtë rajone të Greqisë vijnë nga partia e kryeministrit Kyriakos Mitsotakis, Demokracia e Re. I vetmi rajon ku fitoi një kandidat i PASOK ishte ishulli i Kretës. Në zgjedhjet lokale të mbajtura dje në Greqi votuan rreth 51% e zgjedhësve. Të drejtë vote kishin 9.7 milion shtetas grek. Kandidatët për kryetar bashkie, të cilët janë shpallur fitues, marrin mandatin e tyre 5 vjeçar në 1 janar të vitit 2024. Tre muaj pas refuzimit të ftesës së Tiranës zyrtare për takimin e Korrikut me liderët e Ballkanit, Albin Kurti ka ndërruar kurs më 16 tetor do të marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit që do të zhvillohet në Shqipëri. Konfirmimin e ka bërë përmes zëdhënësit të tij, i cili ka shëruar se Kurti do të adresoj sulmin terrorist serb në veri të Kosovës. Ka marrë përgjigje finale dilema e fundit nëse në Tiranë do të ishte Albin Kurti apo Vjos Osmani për samitin e procesit të Berlinit. Kabineti i Kryeministrit të Kosovës ka konfirmuar se Albin Kurti ka vendosur të udhëtojë drejt Tiranës më 16 tetor për samitin e procesit të Berlinit dhe agjendën e ka të qartë. Nuk dihet ende nëse dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do i përgjigjet pozitivisht ftesës, por Kryeministri i Kosovës e ka të vendosur që të ngrejë çështjen e sulmi terrorist në veri më 24 shtator dhe gjithasaj çfarë ka ndodhur në vijim. Kjo është konfirmuar nga këshilltari i tij, Jeton Zulfaj për Kosova Press. Samiti në kuptimin e atyre që do të arrihen nuk ka çështje të sigurisë, por ajo do të jetë temë diskutimi në këtë samit, besoj, ose le të themi më mirë, çështja e adresimit, në adresimet që të bëjnë liderët e rajonit dhe sigurisht që duhet fokus më i madh, mirë po ne besojmë që kjo vjen krahas një ndryshimi të qasjes ndaj Serbisë. Çështja e Kosovës karakterizoi dhe ministerialin që u mbajt të premten më 6 tetor në Tiranë në drejtimin e ministrit të jashtëm Igli Hasani. Këtu ministri i jashtëm serb Ivica Dačić pati një takim të tensionuar me homologën gjermane dhe mori konfirmim nga Tirana dhe Brukseli të qëndrimeve kundër Serbisë. Pritet të shikohet nëse për herë të parë pas 24 shtatorit do të jenë përballë njëri tjetrit dhe në sytë liderëve të BE-s, edhe Kurti dhe Vučić. Ndërkohë samiti 16 tetorit për herë të parë do të mbahet jashtë kufive të Bashkimit Evropian, pikërisht në Tiranë, ku përveç liderëve të rajonit do të marrin pjesë dhe liderët kyç të BE-s. Kancelari Gjerman Olaf Scholz, presidenti francez Emmanuel Macron dhe kryetarja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Nismës që synon bashkëpunimin ndërmjet vendeve të Ballkanit perëndimor në përafrimin me Bashkimin Europian, do të shtohet edhe një marrëveshje të re. Udhëheqësit e Shqipërisë, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut, Bosnjës e Hercegovinës dhe nëse konfirmon pjesëmarrjen dhe Serbia, pritet të nënshkruajnë marrëveshje për njohjen e ndërsjellë dhe të katër profesioneve që i përkasin fushës së mjekësisë dhe gjithashtu do të synohet të ketë deklarata të përbashkëta për lehtësimin e tregtisë dhe transportin, për mbrojtjen e ambientit dhe partneritetit për klimën. Ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës, të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni në webfaqen abcnews.al, ndërsa transmetimet tona të drejtë për drejta mund t'i dëgjoni edhe në valët e radios ABC në frekuencën 105 FM. Pas pak vjen Sport Center me kolegun Ertan Prifti, vjoni të qëndroni me ABC News.